Bëhemi. Bëhemi. Pëlqejnë shumë flokët, por do bëjmë grimin. Do ta nis me vetullat. E kam shumë bezdi kur merrem me vetullat mbasi jam lyer, bëhen shumë shumë pis. Mund të rrija edhe kaq, ëh? Nuk rri dot kaq sepse shkova për të përdorur shumë SPF e derdha. Ky është kremi mbrojtës nga Pivita, mbrojtje shumë të lartë, është 50 SPF, po ka edhe pak ngjyrues, lehtë, sa të neutralizoj pak ngjyrën e lëkurës. Përgjithësi këto SPF që kanë edhe ngjyrues mua më rrinë kështu si pllak të bardha dhe shumë të trasha, ndërsa ky jo. Ka qenë se ka teksturë shumë të hollë edhe ngjyra që ka përshtatet me çdo lloj ngjyre lëkure pastaj. E kaq. Ecim me syt. Bie drita shumë keq këtu. Mbarua me syt. Ngjyrë kështu sikur kemi bërë plazh e duam. Thash që mbarua me sytë, ë? Po dhe pak rimel duhet. Shumë pak. Që të duken qerpikët sa më natyral. Sikur i kemi vetë të gjatë, të zinj dhe të bukur. Ta lë me kaq? Hmm? Si mendoni? Dhe çik më shumë faqet. Një stil i ri se si t'i lyeni buzët me atë që bëni konturin e fytyrës. Bukur, ë?